Dinte të respektonte një grua për lotet Irma Libohova, tregon kujtimet e bukura me bashkëshortin. Këngëtarja e njohur Irma Libohova ka qenë mëngjesin e sotëm e ftuar në një studio televizive ku ka folur për mungesën e burit të saj. Artistja shprehet se ka qenë një partneri kulturuar i cili dinte se si të respektonte një grua dhe se çfarë është një familje. Madje ajo për lotet pasi shprehet se dikur gjërat e veçanta që kalonte me të i shiste si një kuror të bukur, ndërsa sot si një kujtim. Në momentin që po vija sot këtu, im shoq ka qenë koleksionist orash, i donte shumë orat dhe kishte lloj-lloj, po kontrolloja dhe mora një nga orat dhe ora që preka ishte një orë, s'ka rëndësi firma, nga që ne udhëtonim shpesh. Ora është me të dyja kohë, do me thonë brenda orës ka dy ora, një vinim në Amerikë kur shkonim atëherë edhe një me orën e Europës, e nxora thashtave. Por jo, sepse më sjell ndër kujtime dhe lash prap aty dhe mora këtë. Ka qenë një njeri, gdhihesh e flinte, zgjohesh me libër me vete, njeri formuar i kulturuar që ka ditur çfarë është respekti, çfarë është gruaja, si respektohet, çfarë është familja, si bëj tani këto analiza, sikur i kam pasur në të gjithë jetën time si kuror të bukur, sot i kujtoj thjesht si dhe për lotet.